Bim. Bim. O bim, o soy. Se ti cosa sentì a te? E c'è, c'è! Bim. O te ha fatto se sempre aspetti per dici meteor. O bim. Më bërë si ti duhë të në kështë i duhë në bërë pak kulturë, vjenë aty drët edhe prejt pak. Kja a di që a gjithë rrymë kjo, ha? Që, zili aty ju pa a gjithë ka rrymë. A dole tje? Po, a gjithë dhe? Shabon, shabon, tha? U gjithë zilësh, ti gjithë sa aty rrë, drë. Që shpa dhu me mshute? Ha? Me herë. U në veç një herë mshuva, drë. Po, ja, je ka rrënë, uja pa shashute bëllë je ka rrënë, në gjithë sa aty se ka Si mui. Po, e një marë. Të vëtaro veç për zile. Ko një marë, e ka përna. Pra, andër më nafika, mjerë ko gjyshi. He? Që më shohët zile, zdo ashtu. Që? Që shtoj më shohët zile, s'ku vjeqet e he, vi që he, që. Te? Që kultur? Që që? Kja kultur? Jo, kështu ti, tu më e dorë, na? Ja, më e dorë, na kështu. Po, paka, po? Hajde, gjysh. Që ashtu? Shku më dole. Hajde. Femin e pa tërbjet syze. Kusho? Moment, bim të që, moment, e ka me gjore? Bim, a, më në që tjegë e sigure e thak bim. Ej, më më të më tira, e ka me gjore? Bim të qimë shë shkoj, e ki të më që dhe rështu. Anani, a në bim të për me ka? Më shëjtë që ta shëmë shëjtë! Asë të njërë, shëtë njërë!